che vi vler su, se citatori con solos. Cambet, i papar fa su, e slon vetem, e nraste zartume, ed e iluftum, preature ci sdost, no per cui despote, ne te rast, iluftum, ga ceveria con solos, ga cui ministri curti. So citatori un, e pagun energin, pra rime, ma stai in rayon, a piccolo ceveri che c'è un kunder investimeve in energie, a desirui me pa Kosovën, se cilin her, e me ma pak njerëz, e me më të varfër, po e themat e shprejen e famshme, e me të varfër, sepse ceveria është e pasur, sepse bugjeti i Kosovës mbahet bunker nga kurti, nga ceveria kurti, dhe nuk e investohet të qytetarët. Pra, ne për me ndryshu këtë gjendje, mos me lonë qytetarën e Kosovës të vetëm, mos me lonë të pa përfasum, pa për kujdesin e duhur, pa për krahin që i takon, e veçanisht me ndalë luftën që i bënë qeveria Kosovës, ndaj qytetarëve të Kosovës, ndaj kategorive të shumëta, ne e kemë po hapin e parë, e hapi i parë është bashkimi në mesnesh me ndryshuë këtë gjendje. Jemi dëshmitarë të gjendin së dhe në është vendi ynë, Kosova, më shumë se kur ka nevoj bashkimin e forcave. Të gjitha tyre forcave politike të cilët kanë qka japin, dojnë të ashojnë ndryshe, zhvillimin e vendit, pozicionin e Kosovës, rrugtimin e saj geostrategjik, se Kosova më shumë se kur ka nevoj bashkimin e energjive pozitive, bashkim në diversitet, bashkim në iniciativa. Kosova më shumë se kur, kjo është edhe opinion që ne kemi marrë nga qytetarë, më shumë se kur ka nevoj për një dinamik të re opozitare. Ne vim fuqishëm për të ndryshuar dinamikën e opozitëbërjes dhe për të kaluar në një alternativë serioze para qytetarëve të Republikës Kosovës. Kursi Kosovës është integrimet evropiane e NATO. Orientimi ynë i përhershëm e i përjetëshëm. Ata nuk mbajnë përgjësi për fjallën e vetë. Pra, i kemë parë, kanë qenë kontradiktorë në ato që kanë thonë për shumë tema. Në një moment, duke i ndëgju këto kontradikta, si të mos lidhe me Kurtin, unë e kam pas qëtësu si mashtrusin Kurti. Tani të ndetën e kemi zarë me u bazu në ato që thuhen, se e përshemë Zoti Konjuf që a njerë në pa thonë që s'ka asë kësi, asë asë për asociacioni shfjala, pasaj ndryshoj qëndrimet e veta. Kjo se pozita të pajtë është e sigur të atë edhe në sovrani, votusi, votusi para këtyre zgjedhjeve, po e ka shpallë të parin subjektin politik vetë vendosje. Por ashtu si e ka shpallë mundet edhe me amarë atë pozitë, pra votusi, qytetari i Kosovës, ne aspirojmë pra pozitën e parë në tabelën e subjekte politike në opcionet qeverise që ofrojnë.